mundet me u segmentua ala ma shumë votuese. Okay, kemi Arianin me dy vllaznit që kanë ardhë nga diaspora me votu pas shumë kohësh për me i marrë tash edhe për jetimet e tyre, për këtë gjë që e bën për herë të parë pas më shumë se 30 viteve. Arian? Po, Drini. Pak më herët u ndërprej linja dhe nuk mundëm ta përcjellim deri në fund procesin e votimit. Megjithatë, në këtë moment kur po flasim, ata tashmë kanë votuar dhe ne do shkojmë t'i pyesim se si shkoi procesi. Ndërrum, sa po votut? Çu shkoi procesi tash? Procesi shkoi shumë mirë, nuk pritëm, krejt ishte në rregull. Po, a u respektu masat anti-Covid? Po, po, respektu shumë mirë. Po, a hosem vështirësi me gjithë vetëm në listë apo ju me që s'ke votuar që shumë kohë ose asnjë? Jo, më njëherë, por si hinë më herë na gjetën. Ishim kon listë aty. Ndërrum, sa i përket teje, a po të vështirësi ti me gjithë vetën listë? Jo, jo, shumë, shumë shpet e gjithëm dhe procesi shkoj shumë mirë. Veç i rojmë kryetarit që kujdeset sa më shumë për buqit e kësa jone, se djetë që këtu pare vetëm me buqësi merën, kaq, falimderit për juve. Shumë falimderit. Mirë, falimderit, ka lëfshit mirë. Drini, ndërkohë, pak para se të fillon me këtë lidhje direkte, kishin filluar edhe muzika, këtu në Krush të Madh. Ja, drejt të më sta ndërpresim, është një rast më specifik këtu në Krush. Një person me aftësi të veçanta, i cili sapo ka votuar. Nderum, a mund na bëni intervistë shkurt, lutem? A sa po votove? Çu shkoi procesi? Po, procesi mirë. Mirë, mirë, super ka shku. Inshallah fiton më i miri i tash ti. Po po. Me aftësi të veçanta, po të vështirësi për me hy brenda deri te qendra votimi. Jo, jo, rrafshë patëm. Ti si u na rrafsh mirë ka shku. Apo zbatëshin brenda këtu masa po, po, valla unë taj me kalëzu se po kom probleme me zhdoj për kërët, thash dhe të kërë e marrë dhe jashtë, po nuk leju në duft me zhdoj. Në rumë se shumit sa krushës me gjasë dhe ti kërë për jashtë, apo? Po. A kërë po sa qërështë për me votu? Ko marrë. Që një mujë ditë jam të pritë se u duft balotarë me shku. Që një mujë ditë nuk e shku në Zvicër është për me votu? Po. I qka presni për këtyre zgjedhjeve? Po, pa se ma mirë për më votisha. Po shpresoj që bëhet më mirë. Po shpresoj për Krushën, sidomos Krusha ka hub shumë gjatë luftës. E këtë se do të më bëj më shumë pak. Ndërrum shumë faleminderit për kohën edhe. Faleminderit edhe për juve. E natën e mirë. Drini, e patëm një udhë dy punë nga linja me dy vëllezrit, kalëm në një rast tjetër specifik cili sa po votoj në këtë qendër. Kështu që e kalë linjën tek ju në studio për të lidhur më pastaj. Faleminderit. Faleminderit Arian edhe për këtë lidhje të drejtë për drejtë. Po vazhdojmë me lidhjen tjetër material, direkte? Një apo material të dërguar nga Nora, kolega jonë, qaste më herët, ndërsa është e ende dritë, nga Hërtica, nga Podujeva, pra shkojmë pak edhe në Lap. Po përshëndetje për gjithë shikuesit e ATV-s që janë zbashku me neve edhe në këto momente, bashkë me Arditin kemi ardhur në fshatin në më të madh të komunës